po nënsërin e vizitave dhe ecjes time për rrugët dhe fshatrat e komunës Gjakovës, sot jam në Mallin Muaj Jusuf për të pa në fakt edhe një herë disa prej neglijencave që kanë mbetë prej qeverisjes në largim, por gjithashtu edhe për të në mesajin që kjo lagje, kjo pjesë e qytetit është shumë rëndësishme për peshën historike të cilin e ka, për sakrificën të cilin e ka dhenë me vitet e tëra, por gjithashtu edhe për rëndësin si një lagje kyqe në lidhjen e qytetit Gjakovës me pjesën e rikës keqe dhe naturisht me magistralen me qafë morinen, pjesë zhvillimeve cilat do të ndikojnë drejt për drejt.